se më dërruaj kura nga rajonin e Cizrenit. Për ka që pasurizë të staj në botën limore dhe ato shazore, kjo pjesë e maleve dhe sharit që pas zyrtarit e ministrisë të zyrtarit dhe të zyrtarit rural është më e vizituara nga organizatat e profjane. Bukurit e rallat e natyres, lartësia adekuate e shtigjet e përshtatshme për shëtitje, ajri pastër dhe lloj-lloshmëria e vimve dhe drujnëve malor, bëjnë që bleshkët e mushkishti të joshin shumë vizitor nga Kosova dhe vendet të ndryshme të Europës. Gjatë një vizite që i bëjnë staj zone, zyrtari i lartë për mbrojtjen e natyres Gjavit Malaj, shpjegon se kjo pjesë e bleshkëve të mushkishtit, që në pjesën e parkut nacional të bleshkëve të Sharrit, është shpallura me ligj në vitin 1986 nga kuvendi i Kosovës. Në që përfaqësuam si antari botanistave të Evropës jugindore në muajin korrik prej 3 deri në 7 korrik të vitit 2007, për shkak të vlerës veçanta floristike kanë zgjatur malet e mushkishtit që jenë mahnit me sesarin në qmuaj të tira jodit. Vite më parë banorët e mushkishtit të vënde kanë shpizuar për verimin e bastive ku kanë siguruar zirmetin dhe të ardhurat të tjera për një vit. Unë gradoqë. Ka qenë nëmë i dikun rrët 14 shtane, po të banë që përthimit, dhe ka pas, në këtëria ka qenë private e zhvillume, se përshë këtu në këto vende që të ceka, ku kanë dalë me stane, dikun 2.000 apo dherin 3.000 shtonës të njëta për pashtë të në qenë të shatarëve. Qysh nga viti 82, dhe natë mamën, aty nga kooperativa kanë gumëlluar gjitha produktet blektarale, si dhe produktet shëruse edhe vëramicat e zbinë të shëruse të marë. Të një kjo zonë josh me bukurisë për allore të saj, por për fatë të keqë nuk ka infrastrukturën e duhur për të përpërditur të bukurisë. Preferuat staza shtigjet të qojnë që shkijin dheri të rezervatës strikte natyrore, ku njerëzit mund të vizitojnë nga kondi botanikës, ma tje për ju interesojnë raritetet, si pas kriterët bashkimit evropian. Për uajtjen e vjeshtëve, kujdeset Hamdi Osmani, cili thotë se në mbantja tyreve është edhe kulturë e banorëve të mushkishtit. Malet janë sa do përdo matruit në gjithë alisë tjera. Tu në pjesën tërën, tu i faliminderu edhe fshatarë që ka një kulturë matë gjantë dhe e ruajtë vjeshtën bashkë me me. Banorët e kamur, si që mund të quen, kanë filluar të ngrenë në kanë shtëpizat e tyre për të kaluar kohën e vjenës të natyrë të bukur, që rritë kryesisht në 2800 lojë të dhimbe, 6 lojë të drunjë dhe alo, ekosistemin e tyre dhe të përvjera dhe tyre të pastra të apur.